Festa e Treves së Ishmit ishte aktiviteti që bëri bashkë përfaqësues nga Bashkia Durrës, drejtues të shoqatës së Ishmit, drejtues të institucioneve arsimore të Durrësit, deputet, veteran, personalitete të artit të kulturës si dhe banor të Ishmit. Kryebashkiake e Durrësit Emeriana Sako dhe kreu i shoqatës së Ishmit, Isuf Shehu, përruan memorialin ABC si simbol i trashëgimisë kulturore dhe historike të kësaj treve, në përkujtim të 110 vjetorit të hapjes së shkollës së parë shqipe në qarkun e Durrësit më 5 prill 1913. Në ceremoninë e rastit zhvilluar në Kalane Ishmit, kryetaria e bashkisë Emeriana Sako deklaroi se kjo zonë ka një potencial mjaft të madh për zhvillimin e turizmit. Ishmi është një prioritet i bashkisë së Durrësit, është një njësi administrative e cila ka marrë shumë investime për hir të vërtetës, e cila nuk ka vetëm këto vlera të trashëgimisë kulturore, por ka dhe një turizëm i cili do të vijë në zhvillim e sipër, fal investimeve të mëdha që ne do të vazhdojmë të japim kësaj njësie. Ishmi nuk paraqet vetëm bregdetin e jashtëzakonshëm, por dhe monumentet e tjera të kulturës që ndodhet shumë pranë brigjeve të detit, paraqet një mundësi shumë të mirë për agroturizmin, për kultivimin e bimëve medicinale dhe kulturave të ndryshme në sektorin e bujqësisë. Ndaj ne do të jemi në krah tuaj, do të jemi në mbështetje të gjithë nevojave të këtij komuniteti për ta bërë këtë njësi administrative të jetë krenari jo vetëm për Durrësin, por për gjithë Shqipërinë. Deputeti i kësaj zone Jurgis Qyrbja u shpreh se ky aktivitet promovon vlerat e rradha të trashëgimisë kulturore, patriotike, etnografike dhe turistike të zonës së Ishmit. Sot në historinë e arsimit të Ishmit është një ditë e rëndësishme. Pasi 110 vjet më parë, pikërisht në datën 5 prill 1913-s, është hap shkolla e parë shqipe, në zonën e Ishmit. Vlerat e kësaj zone janë të shumta, të fokusuar kryesisht në turizmin dhe bujqësi. Hapësira e kësaj treve, duke u gjetur në një pozitë mjaft të favorshme gjeografike, disponon një potencial të rëndësishëm natyror, që ofron mundësinë e një zhvillimi të qëndrueshëm e gjithëpërfshirës. Reliefi bregdetar përbën një potencial të madh natyror për zhvillimin e peshkimit të turizmit si dhe aktivitetin portual të shërbimeve. Më pas të pranishmit kryen homazhe dhe vendosën kurora me lule në lapidarin kushtuar dëshmorëve të Ishmit dhe në përkujtim të 80 vjetorit të krijimit të Qetës Partizane të zonës. Homazhe u zhvilluan dhe në varrin e piktorit me famë botërore Ibrahim Kodra, me rastin e 105 vjetorit të lindjes. Pjesëmarrësit patën mundësi të ndiqnin një shfaqje artistike, si dhe të vizitonin panairin me produktet karakteristike të zonës së Ishmit.